Pas aksidentit mbrëmshëm të ndodhur në rreqen të Luginës së Lumbardhit, ku me këtë rast kanë mbetur 6 lënduar. Sot zëdhënësi policisë në Kosovë për rajonin e Prizrenit Veselgashi shpjegoi rastin e mbrëmshëm të këtij aksidenti. Rreth orës 25 minuta, me aksin rrugor për rreth Prizren, në afërsi të restoranit Fuat, ka ndodhur një aksident. Kur në këtë aksident janë të përfshirë dy automjete me targa vendimor. Në këtë rast janë të lënduar 6 persona, ku të njëjtit janë trajtuar në emergjencën e spitalit rajonal dhe dy prej tyre janë dalur për tretman mjekësor dhe ende janë duke u trajtuar në spitalin rajonal në Prizren për shkak të lëndimeve të rënda të cilët kanë mësuar në këtë aksident. Dërsa persona tjerë kanë marrë shëndime së parë, janë liru në shtepi. Në lidhë me këtë rast, nisit e trafikut rajonal janë mor me shkosit e aksidentit, ku nga jetimet e para thua që vëzicit nuk ju kanë përshtatur tërkushte dhe rrethana o të rrugës, dhe kjo është aja që kartë edhe dhe të këj aksident. Rasti tani më është duke hetuar nga organet kompetente lidhur me këtë aksident, tha Veselgashi.